Projekt rezoluta e propozuar nga Partia Socialiste kundër raportit të Dik Marti ka ndezur debate të forta në parlament në këtë seancë të fundit të rregullt të këtij sesioni. Fila e raportit Dik Martit është vota e Partisë Demokratike në Këshillin e Evropës. Dik Marti ja keni hapur rrugën ju. Kjo nuk është një rezolutë e zakonshme. Është një rezolutë ndryshe nga tjera, sepse është fillimi i një rrugë që do të shkojë në Strasburg. Kjo rezolutë synon të lëviz Këshillin e Evropës, jo të lëviz ujrat e ndonjur të knetës shqupit. Kur në rendite është Kosova, i shkreu i PD-s Lurzim Basha e ka një fjalë. Ndër vite ka patur përpjekje të vazhdueshme për të manipuluar faktet, për të ikur të vërtetave siç ka ndodhur edhe me raportin e Dik Martit. Një raport fake, tashmë është e qartë se pas tij fshihen strukturat serbe. Askush nuk mund të barazojë luftën e drejtë të ushtrisë shqiptare të Kosovës për dinjitet njerëzor dhe liri me masakrat dhe genocidin e ushtruar nga hordhit kriminale të Slobodan Miloševićit ndaj popullsisë civile të Kosovës. E dëgjuat? Dëgjuat në një fjalë për Dik Martin? Dëgjuat në një fjalë për UÇK-n? Dëgjuat në një fjalë për Hashim Thaçin? Dëgjuat në një fjalë për poshtërsinë e akuzës për trafik qenies njerëzore? Po, pjesën për mua duhet ta mirë kuptoni se i kam munguar shumë këtë periudhë. Rama mori fjalën disa herë dhe risjedhjen e çështjes së luftës së Kosovës e lidhi me konflikte në opozitë, replikoi Berisha me të. Sa herë ka pasur një krizë që ju është dashur ta kapërcëni, keni futur në mes viktimat e Kosovës. Kur djemët e Kosovës flionin jetën dhe derdhin gjakun, kur Adem Jashari shloj prekazin në krujt të vërtet, para folsi i dekonfiguruar dhe i shtruar në një pacient të pamjekur, shiste ikona të vjedhura dhe spiononte emigrant në Paris. Replikat mes Ramës dhe Berishës vijuan dhe për ish presidentin Hashim Thaçi. Me fikën tuaj, me fikën tuaj, e keni përcjell presidentin në detyrë të Kosovës për në Hagë. Ju, historia tregon që ju e furnizua Slobodan Miloševićin. Në proces të arrestimit të Hashim Thaçit, qëndron një trinom, Kremlin, Beograd, Tiran. Ky e mori e futi Hashim Thaçin në spiralet e ndryshimit kufive në Ballkan. Ky i sugjeroi Hashim Thaçit të shtërngonte durt me Putinin. Ky bashkë me Ymer dhe Klost e ti. Shumë herë i ja përmendi Berishës shpallje non grata, duke shkuar më tek të rrall. Të pak dëshirushëm, dhe të pak dëshirushëm për kë? Për kë? Për Slobodanin? Jo, Slobodani i keni dhënë naftë ju. Slobodani edhe sot rrotullohet në varë nga knajsia, që ju ka akoma juve këtu, në formë gogoli. Ama ju ka. Për çfarë? Për çfarë tjetër? Kujt? Nga kush? Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe së shpejti vjen gjëja, afrohet, vjen te gardishulli i madh britanik. Dhe pastaj tak do vi këtu. Ju çfarë bëni ju? Ju do rrini këtu të luftoni për sovranitetin. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.